E, përshëndetje të gjithëve, uroj të jeni sa më mirë. Do doja shumë që të isha dhe unë pjesë me ju, që të ndanim dhe unë me ju sukseset që kemi arritur në trajnimin që kemi bërë me erin, por fatkeqësisht nuk do ndodhem në Shqipëri, prandaj po bëj një video të shkurtur. Për ata që s'më njohin, unë jam Maresh Saliaj, jam pjesë e OTP Bank në pozicionin e tellerit. E kam bërë psikologjia e shitjes me erin dhe ka qenë vërtet një trajnim që mu personalisht më ka vlejtur shumë. Në këtë trajnim mund kam suar shumë gjëra, si t'jem një shites i mirë, base do ko që t'bësh një shites i mirë, por me atë që kam suar në trajnim, ja kam arritur dhe tani. Ajo që kam suar dhe tani është shitja është loj aftësish dhe jo loj numrash, dhe të gjitha problemet janë globale dhe jo unike. Pra, për çdo problem ka gjithmonë zgjidhje, sepse ka dhe njerëz të tjerë në botë që kanë të njëjtë problem me shitjet. Ajo që me vërtet më ka bërë shumë mirë me veten time është vetbesimi, sepse më përpara kam qenë një njerëz introvert, kisha frikë të shprehesha, të flisja me klientët, por me erën unë arrita që të krijoj vetbesimin, të krijoj impakt te klienti dhe mbi gjitha respekt. Kam arritur të bëj shitje në deg dhe me vërtet ky trajnim ja vlen. Dhe për të gjithë njerëzit që hasin të njëjtën probleme me shitjet apo bizneset të cilët duhet të rekrutojnë stafin e tyre, ja sugjeroj erin sepse me vërtet i jep zgjidhje për problemet që mund të hasësh në shitje. Sepse me të vërtetë mëson se si ti drejtosh klientëve pyetjet që ata të shprehin problemet që ata kanë dhe kështu që ti mund t'i japësh zgjidhje sa më të shpejtë. Edhe njëherë ju uroj shumë suksese dhe eri shumë faleminderit për këtë eksperiencë kaq të bukur. Ju përshëndes. Mirupafshim.